Mendoj paktën, nuk e di se kur mund të bashkohet, po ne që unë të paktën që kam shumë vite që i ndjek dhe sidomos çështjen e financimit të partive politike. Ka dy pjesë të ndryshme që janë shumë interesante dhe janë të dyja të ndryshme. Pjesa e parë është çështja teknike dhe struktura, pra cilat janë mjetet që neve arrim se shumica e ndryshimeve që kanë ndodhur aty në fakt, se filloi ta përmendte kolege me drejt, shumica e ndryshimeve që janë përgjithëra aty, nukse kanë ardhur nga dashuria e madhe e partive politike, po ka ardhur si një rrëdhoje, një presioni. Pra ka pas një grup pune që nisi kryesisht me komisionin parlamentar Hajdari dhe kush ishte nga Këshilli politik, që u bë pastaj këshilli politik, filloi kryesisht te ajo, pra në një vit e gjithë aty filluan dhe u prezantuan ndryshime dhe propozime që pati nga shoqëria civile. Gjithë aktorët janë futur në kuadrat e atij bashkëpunimi. Kuadrat e atij bashkëpunimi. Pra nuk është se ishte një dashamirësi e madhe dhe këtë besoi pranojmë të gjithë. Dhe një pjesë e zgjedhjeve të financimit të partive është kjo, një pjesë që është kryzë, pra që është thelpsore është kjo, pra sa arrim neve që të imponojmë disa mekanizma, se ka drejtë edhe Migeni thotë, ne nuk i bëjmë dot me ligj të gjitha. Është e pamundur ti të parashikosh çdo lloj. Po ti ngret disa mekanizma të cilët këto mekanizme i perfeksionon pastaj dhe i jep pushtet, le të themi, monitoruesve të tretë që ta të ndikojnë në këtë proces, ta të kenë mundësi ta monitorojmë, se deri dje ne as nuk e monitoronim dot. Sa kesh ishte shumë e vështirë. Tani kesh qarkullon në terren në fushat elektorale. Edhe sa do të domethënë sa do të ndihmonte për transparencën çdo gjë të kalonte me llogari bankare. Kjo është tashmë. Pra, janë të deklaruara llogaritë bankare, të gjitha transaksionet duhen të ndodhin brenda këtyre llogarive bankare, të cilat janë deklaruar paraprakisht nga partitë apo nga kandidatët. Deri në këtë stad kemi arritur. Nëse neve nëpërmjet investigimeve të tjera shohim që partitë ndryshme kanë bërë lëvizje parash jo nga këto llogari, që këtu ngrihet alarmi, çohet QZ dhe ka, pra kemi disa mekanizma të cilët mund të veprojnë sot ndryshe nga çka ka qenë më parë. Kjo është pjesa, le themi, e mekanizmave, e strukturave, e strukturës, le themi, të fashës së mesme të zgjedhjeve. Ka një pjesë tjetër pasaj, që është ajo që po tentojmë të artikulojmë dhe nuk e kontekstualizojmë dot. Pra, peshat e mëdhaja që hynë në loj gjatë zgjedhjeve. Se zgjedhjet është procesi më i rëndësishëm që ndodhë në fakt gjatë aty ku takohen gjithë, takohen partitë politike, takohet votuesi, takohet. Kur thua peshat e mëdhaja, ke fjalë për peshat e mëdhaja, flas për ato që pra për bizneset e mëdhaja, për influencuesit e mëdhaja. Pra ata që orientojnë politikat. Pa, kuptoj. Të cilin neve i masim, ata që mbështesin fushatën elektorale. Po, dhe një pjesë e këtyre masim dot, një pjesë e këtyre nuk e masim dot. Tani tek pjesa që nuk e masim dot, nuk është se neve nuk e masim dot. Problemi është se neve nuk e kemi arritur ndoshta dhe kjo ka qenë një pjesë e diskursit, çfarë duhet bëkë që zë dhe çfarë duhet bëjnë dhe çfarë peshë mbartin këto audituesit privat dhe të legalizuar, ça peshë mund të mbajnë këto për kundrejt një situatë kaq të vështirë dhe kaq të tensionuar. Se po flasim pra të kërkosh nga një audituës, pra që është një individ, është certifikuar patjetër, pra është profesional, që është profesional, kemi rënë dakord, po që ti vësh të gjithë barrën e peshës mbajë ti tani nëse këto partitë i kanë respektuar gjitha rregullat apo jo dhe nëse ti ke parë diçka që nuk shkon. Këtu ka pas një pikpyetje dhe vazhdon është një pikpyetje në të gjitha tryezat që neve bëni me NDI, me OSBE-n, me ndërkombëtarët, gjithë bashkë, kur jemi ulur, kjo ka qenë një pikpyetje e madhe. Dhe pra, a duhet të mbaj QZ-ja brenda strukturës së vet me audituesit, apo duhet gjejmë diku tjetër, një model tjetër? Sepse një nga logjikat që është përdorur është për sa kohë që partitë politike, një pjesë të mirë të fondeve vjen nga shteti, pra dhe i zgjedhje vjen nga shteti, pse jo institucion si KLSH-ja mos të hyjë në lojë, le të themi,